Administratori OSHE, Adrian Çela, dëshmoi këtë të premte në gjyqin ndaj Kastriot Ismailajt, i akuzuar për privatizimin e fondeve publike dhe mashtrim me pasojat e rënda për mbledhjen e faturave të prapambetorat e energjisë elektrike. Çela shpjegoi se ishte emëruar në krye të këtij institucioni më 2 dhjetor 2014, duke shtuar se padia ndaj Çezdia kishte filluar më herët. Por insistimi Ismailajt për të marrë përgjigje nga dëshmitari Çela ishte i madh. I pandehuri i paraqiti një listë me 22 persona trupit gjykues, që më herët kanë qenë të punësuar te kompania Dia dhe aktualisht punoi në OSHE. Ndërsa dëshmitari Çela pohoi se të vetmi emër që njihte ishte ai Romeo Kara. Ky nën punë sipas administratorit kishte paraqitur në emër të shtetit shqiptar një padit dëm shpërblimi në vlerën e 8 milion eurove, shifër të cilën duhet paguante Kastriot Ismailaj. Ndërkohë ministri i energjetikës Damian Gjiknuri nuk u paraqit në procesin ndaj Kastriot Ismailaj, i thirrur nga ky i fundit për dëshmuar mbi privatizimin e Çes Shpërndari. Për shkak të mungesës, gjykata urdhëroi që në seancën e ardhshme gjiknurit paraqitet edhe forcërisht nga uniforma blu. Pritet që listës së dëshmitarëve të ushtohen edhe emrat e tjerë, si avokati i shtetit dhe juristi i përgjithshëm i OSHE-s.